Duhet të ndihmojmë djalin tënd Goku. E, kush foli ore? ore? Duhet ta qim në byth vllain tënd Goku. Mos harro, është planeti, këtu jetoj dhe unë. Dëgjove. Hmm. Piçkësja. Je po je i sigurt që është tire. Ore direkt, se di unë kujto ti, hajde këni, hajde. Duke se na ke fut rrugë pa ditur o ustaj, a je qenë nënë. Qa thua, mua më diskuton ti, kar hec aty mos bëj vafe, për ta pa kemi, ja. Ja, atje është, mos bëj zhurmë tash se po e ngjoj aurën e atit. Kam aura radarin. Qa kjo aura radari, mo shok? Unë ndjej aurat e tjerëve. Qa thu ti? O, po e ndjej dhe unë, qivja unë. Aura ti po vjen nga, nga i drejtim. Erdhën bythqirat. Ha ha, kakarot më gjete duke përdorur aura farming, se prisja këtë nga ti. Më impresionove, nuk e njej kakarot. Po këtu vjen vdekja jote, s'ke ku të shkosh vend tjetër, se çilimiun ta të kam fut në bagazh e do e marr do e çojnë pjesë semës. Hë? Pjesë semës. Unë nuk do të lejoj. Qa e ke emrin ti se ta harrova. Ta marr çunin tem se është i imi. Gjove do të shi rop në pidh. Eu, kakarot, plot me inat, mashallah. Do të shi rop po të themere. Do të shi fisin. Nga ashtu ka lezet kakarot, si sa jam, jo si bythqir. Mm. Po kakarot, se vrave në njërë mendjen pse ishte kaq e lehtë më gje me aura farming. Edhe arsyeja ta them unë pse më gjete kaq lehtë me aura farming, nëse aura ime është infinite. Qia rob që ka i fort kurva. E she kakarot që s'krahasohesh dot me mu. Ti duhet dorëzohesh nëse di çfarë është e mirë për ty. Hë, me që e vlla im i bie që ke njëjtën dobësi si unë, me të kap bishtin që jet nona. A mos e qi rob, te kishe këtë dobësi ti? Piçka thon. Po pra prandaj e preva, se s'jam rrotkari unë, kupto. Ha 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 kakarot, ti mund ta dish dobësinë time, po ta garantoj e vetmja gjë që do prekësh ke unë është kari im, dëgjove? Kemi për ta parë bythqir. Ndërkohë që këta karat zihen me njëri tjetrin, kur t'i kem në para, do t'i bi me kanonin tim, t'i vras të dy shkardhatët, me një gur dy zogj, siç ka thënë i madhi i vetmi, Nandoka. Hë? Hë ta kapa bishtin bythqir, ku do shkosh tash? Kakarot, Hë të qifsha thojnë. Ah, kakarot. Të, të lutem ma lësho bishtin. Do të qi rob, që atë bishtin do të lëshoj ty unë pill rob. Ha, ha, bravo kakarot. Shpëtuam qafsha të gjithë. Mbaj bythqirin të qi në anën me kanonin tim. Goku, dëgjo mua, kakarot, do t'jap 5000 lekë po më lëshove. 5000 leke. Ti rren më bythqir. O për kokë time do ta jap atë 5000 lekësh, po më lëshove, okej? Okej, do të lëshoj. Goku mos ja shiro për 5000 lekë se do na shi nenën. Qa je, a je në terzi, a s'je në terzi? Po kush ti fal 5000 lekë mor burr? O të shifsha 5000 lekëshin ty burr. Lëm bythqirin mos e lësho se do të shi rob. Na të lëshova. Ja. Goku më rrotkari si e bëne këtë gjë. Për 5000 lekë i qiu rob. A 500 njerë e maj llafin unë dhe tashi. Aha! Rrotkari shite veten për 5000 lekë këtë planet. Koqe da! Goku më rrotkari na qive nenën gjithë e pa kari të qifsha racën. E, që po ndodh? Ah! Ah! Po kyre, kalemoni po fluturo. Ma më ti ure po ke pirë bengu. Shi shi çuni e re, pilsome si plaku vet. Më pa, beng bengu. Çoj ke beng bengu të keqen babi. Beng bengu, beng bengu se të shiva ropt. Ah! Me qiu racën. Do të çoj ke beng bengu, ke se ta qiu rob gjile, të shifsha kalamoni. Do të çoj ke beng bengu. Beng bengu. Se do vritesh ti. Beng bengu. I gohan, të shifsha beng bengun mër pill motre, do të qiu rob, do të vras. Do të shkërlej maman. O, së më vrave të shifsha racën. Të kapa të shifsha racën. Hajde këtu. Er, Më qo më kar, i ne. Së që, i ne, se të shiva rob, i kar nga të shunim, se të shiva mama. Pikalo! A di, e di Goku, do i fshi rob të dyve. Do ju vras rrotat e karit, se na keni qa karin budallit e mutit. Eh? E, kujdes se mos më vret në dhëmure. A? Më thuj më jep një alarm kur të gjusht. Alarmi është të të shi rob të të dyve. Të shifra motrë. Pikalo gjove, më vrit mu se kam kalamo me rrit, oke? Ah, ti e çuni i mirë, e di unë. Qare, jore, pë. O Goku, mos e vrit menjen. Unë do të vras, mos e ruj. Qare? Nuk do të vras doja me thonë. Të ju vras të dyve. Në sem se shkofshi bythqira. Cannon beam, cannon, qa është ajo cannon, oh! Ai, mu mbrave u kar! Në sem të shkofshi të dy, kurva! Ah! Ti kujton se mbaroj me kaq? Unë mora në telefon çunat më bythqir, do vinë ata, ata janë 100 herë më të fortë se unë, do qinë në byth nga ve, në vesh, në hun, ku t'ju doj kari, do ju qinë racën, do marrin hak për mu, shife. Kurva. Ë, Rrofsh për paralajmërimin, bythqir.